Shqipëria, Alia i mos shfry kotë se nuk të fusë të sekondë, do prezësh 5 minuta. Po, Vasili. Shqipëria ka humbur 20 vjetë. Po. Dhe aktorët e teatrit në Shqipëri kanë humbur 20 vjetë për të pasur një godinë e cila do të kishte gjitha pajisjet bashkohore dhe nuk do të ishte turp dhe pa mundësi të ftosh një regjizor të huaj të standardeve të larta për të ardhur për të vënë një shfaqje në një godinë të rënuar. Fatmirësisht, po e fton më bukur. Vetëm një sekondë, pastaj. Kjo nuk ka lidhje me godinën, pastaj çështja është çfarë po ndërtohet atje. Një sekondë, një minutë, çfarë po ndërtohet atje? Vasili, kjo nuk ka lidhje me godinën se do bini të fliste, fal. Nuk edhe fal. Dhe mërtiri, stop. Dhe mërtiri është në favor të një godine të re. Patjetër që kush ka thënë që është në favor të godinës së re? A kush asnjë gjë që është për trashëgiminë? Tashi ata kanë shëmbur këtë, po ndërtojnë asatë dhe tashi ftojnë. Ftojnë regjisorin Vasili ta mbaroj. Jo, ftojnë regjisorin te turbina atje, të kënaqen. Ka jo stalla lop Vasili. Ti ftojnë regjisorin, sa është më e bukur. Vasili, si u pyet? Atë. Palidhje prapë. Jan humbur 20 vjet. Ajo ndërtes mund ishte bërë para 20 vjetësh dhe një brez i ri aktorësh që do të rritej, që do të dilte nga Akademia e Arteve, do të kishte kushtet optimale për të krahasuar veten me kolegët e tij në Europë dhe për të bërë një karrierë dhe jashtë kufive të Shqipërisë, ashtu si ndodhi në rastin tim që shkova 20 vjet dhe isha në teatrot e Europës. Duke ardhur me atë lloj përvoje dhe duke parë atë lloj godine, të jeni të sigurt që çdo lloj shteti, pushteti, vend, republikë, quajeni si të doni, do të kishte nevojë të menjëhershme për të ndërtuar një teatër. Ta ndërton, kishte kundër këtu. Këtu ishte godina, trashëgimia kulturore. Ta quaj këtë gjë vëlla, sepse regjizori i fundit që ka punuar në teatrin kombëtar ka qenë Ivica Buljan. Është personalitet botëror. Nëse mos mbetet vetëm te teatri se. I cili në 3 muaj që un ka punuar me të nuk është ankuar asnjëherë për kushtet e atij teatri. Kështu që kjo që thoni nuk qëndron fare, po ju e hapët këtë debat dhe doni me anashkalu komplet në godinën e rinovuar ku ishte teatri eksperimental. Dhe jo në sallën qendrore të teatrit kombëtar dhe ti e di shumë mirë. Po s'ka lidhje. Që është Vasili, pyeta për principin. Ju zbrisni prapë në detaje. Jo, s'ka lidhje. Nuk është. Ke gabim tash. Nuk fal që po ta them, po. Mbeten, po shiko ti rikthem. Dakor. Atëre, ana shkallu mërtiri dhe Alia do mbeteni pak në lidhje. Për sa i përket. Blendi. Gjithë. Që mos ta lëm që ti ke. Po, okay. Ja të mbaroj Vasili, atëre spoiler. Kur Bertolt Brecht kundërshtonte regjimin i cili u mbështet nga 99% të gjermanëve, të Adolf Hitlerit dhe të Partisë Nacional Socialiste të tij. Po 99%, 99% pasaj kur i bënte zgjedhjet vet. Po vet i bënte. Me zgjedhje erdhi, është vërtet edhe me një push të vogël tjetër. Kur Bertolt Brecht e kundërshtonte këtë gjë, ishte i vetëm me disa ndjekës të tij, me Lotte Lenjo dhe Kurt Weill. Dhe arriti edhe emigroi në Amerikë dhe u kthye për të vazhduar artin e tij. Pse? Sepse arti që në Zanafil ka të bëj me politikën dhe me qëndrimin politik qytetar në Klapa në Shqip, të një artisti ndaj një shqetësimi që ka shoqëria, ndaj një problematike, ndaj një çështje, ndaj çdo gjëje. Po, mërtiri, ke një ndërhyrje se kam një pyetje konkrete për Vasilin. Po. Nëse artistët e teatrit kombëtar kanë këtë qëndrim sepse ato bindje kanë. Atëherë si shpjegohet që në mënyrë statistikore 99.9% e artistëve të teatrit kombëtar janë pro projektit qeverisë për të prishur teatrin ku ata kanë dhënë jetën skenë, ndërkohë që të gjithë artistët kryesisht që nuk kanë lidhje, nuk marrin projekte, nuk kanë varësi me qeverinë dhe kanë pavarësi intelektuale për shprehur mendimin e tyre, janë kundër shembjes teatrit. Si ka mundësi që të gjithë ta janë pro shembjes teatrit, ndërkohë që për kundër shembjes teatrit ka qenë Europa Nostra, kanë qenë artistë nga gjithë bota, kanë qenë Nobelistë. Se ngatrohet teatri me trashëgiminë kulturore si godinë, trashëgiminë kulturore. Që mos e lëm këtë bisedës. Pyetja shtrohet që si ka mundësi që këta njerëz, të cilët janë të lidhur, të varur apo me interesa me qeverinë, janë shprehme, jo vetëm që janë shprehë, po kanë sulmuar dhe kolegët e tyre që kanë qenë kundër prishjes etj etj, si ka mundësi që një pjesë ishin kundër prishjes pastaj u bën pro? Pra kjo është, këtë unë e quaj prostituim të në rregull se këtu lëvizim dy rrafshe të kundërta, sepse për godinën si njëri kundër, po